Kjo e diel është e rëndësishme për besimtarët ortodoks pasi festojnë Pashkën. Të shumta kanë qenë urimet e shkëmbyera në këtë ditë të shenjtë për shëndet dhe mbarësi. Nëpërmjet mikrofonit të Adrianet, besimtarë të moshave të ndryshme kanë ndarë gëzimin që përcjell ardha e Pashkës, bashkuar me urimin që të jetë mbar për të gjithë. Gëzuar Pashkën të gjithëve, një gjest të mbar, një ditë të mbar për të gjithë. Çfarë keni ju traditë? Thyet ato vezët të kuqës? Jo, sot do t'i syem vezit e kuqës, sot është 2 maj, dita e Pashkëve, kur Krishtin gjallët. Gëzuar Pashkët për të gjithë besimtarët krishterë dhe uroj që kjo kolerë të ikë sa më shpejt. Ka të mirë që duhet për kohën, për gjithçka më mirë nuk bëhet se sa dita sot. Gëzuar të gjithëve Pashkë të mbara, këto janë pak të veçanta për shkak të rrethanave, por siç Krishti triumfoi mbi vdekjen, kështu edhe kjo pandemi do të marrë fundin ditë. Gëzuar të gjithëve, bëni durim. Krishti u ngjall. Tashi kjo është festa më e bukur, më e gjithë për popullin shqiptar, me fe, çdo lloj feje. Po ne kemi një çik veçantë. Cili është urimi? Urimi për gjithë popullin shqiptar të jetë gëzim. Kushdo qoftë, për shembull. Kjo na është. Gëzuar Pashkët të gjithëve dhe këto Pashkë ishin shumë të veçanta sepse ne duhet të zgjodhim në 7 të mëngjesit dhe jo në 12 të darkës se e bënim gjithmonë.